Mr. Bredaric, rime për fitore. Faleminderit. Me këtë fitore nis kthesa e vërtetë e Vllaznis. Dalje sa vëm pobjedom, s'po se vratili në pravi put. Prvo moramo dihati dobro, ovaj duboko. E para duhet do pushojmë çike dhe do marrim çik frym. Ja mislim za svakoga bili su zadnjih 10 dana ovaj specijalne dane. Ishin shumë vështir 10 ditët e fundit për ne. I ja mislim ova pobeda, ok, sada smo svi sretni, ali ja mislim ova pobeda će tek u nekoliko par dana svako je shvatiti, to je jako važno bilo. Por nam, këto fitorën pas 3-4 dit do kuptojmë qa kemi arrit këtu në kruj, edhe duhet do kaloj ca dit do kuptojmë qa kemi bërë. Një fitore në minutat e fundit të ndeshjes, sa vështirë ishte kjo arritje? Pobjedili ste u zadnjim minutama. Kako ste to uspjeli napraviti? Vidite, ja mislim u futbalu sve jedno je zabiješ u prvoj ili 90. minuti. Mi smo mnogo utakmica imali, zbog imamo dosta uvorene u nas i snage da znamo da možemo uvek zabiti. Nuk ka lidi kemi fitu minutën para po minutën fundit. Futbol e ka to gjonat, ka gjonat ku shënosh minutën parë, por 90 minuta lozim edhe ka to gjonat futbol. Ali najvažnije da ne smiješ napraviti pre mnogo pritisaka na igrača, zbog nema nikakvih smisla da napravimo takih pritisaka, zbog svako kod nas sad u ekipi još nije nikada bio tako dugo na prvom mestu, a da to držiš, to je najveći challenge da može imati u futbolu. Duan, do jemi kujde shumë me lojtarët, se shumica lojtarët jo nuk ishin gati dorin katë shumë javë në vendin pare, dhe duan do ullën qik presionin për lojtarët. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit.